Në cilat situata dhe rrethana historike. Studiuesi Erald Kapri në një intervistë për Report TV sjell fakte të reja nga ekzekutimet e robërve italianë të luftës nga Mehmet Shehu. Kapri rrëfen se cilët ishin konkretisht autorët e këtyre krimeve. Për këtë krim ka dhënë urdhër të drejtë për drejtë Mehmet Shehu, i konsultuar me veçantë Ramadan Çitakun, sepse përmend në dokumentacion, dhe i është lënë për detyrën për ekzekutim nga Xhelar Saravecka. Ai thotë se unë këtë ja lash si përgjegjësi më pas Kadri Hoxhës. Pra Kadri Hoxha ka formuar një tokë të madhe pushkatimi që ka vrarë italianët në orient e Elbasanit. Mehmet Shehu ka qenë një nga kriminalët më gjakftot ku ai nuk kurseu as shokun e tij më të ngushtë, deklaron Kapri. Absolutisht një nga personat që ka qenë më të dhënë për bërjen e krimeve në luftë ka qenë vetëm Mehmet Shehu. Një njerëz që është ndjekur shumë kuptimin për të dokumentuar dhe nga arkivat britanike. Britanikët e konsiderojnë edhe si një farë mënyrë terrorist shumë i gatshëm për të vrarë. Dhe gjatë gjithë periudës së tij ka vrarë me gjakftësi shumë ne vetëm shqiptarë, por edhe italianë që i përmend. Dhe me shqiptarë sigurisht që ka qenë akoma më dhe më i ashpër. Dokumentat sot janë të plota, të qarta dhe krimet e tij janë tashmë shumë të evidentuara, veçanërisht me Meçeut. Cila është situata? Pse italianët u gjendën kaq të tradhtuar dhe të pambrojtur në malet e Shqipërisë? Këto enigma i gjen sipas Kaprit në arkivat angleze, ku gjenden 60.000 deri në 70.000 dokumente për çështjen e kish trajtimit të robërve italian. Përgjithsisht, duke referuar dhe arkivave të tjera të huaja, unë thashë që përmendet shumë raste të kish trajtimit të tyre. Ishte edhe numri i madh, 120.000 ushtarë, të cilët ishin pothuajse me shirt fat, donin të ktheheshin në Itali, ishin pamundur të ktheheshin në Itali. Dhe sigurisht që me ta duhet të kishte një qasje politike më të kujdesshme, domethënë. Më shumë ndodhi aty për aty. Domethënë, ata u shpëndan vetëm për fshatra, niseshin vetë batalionet italiane për zonat malore për të mbijetuar pra fshatarëve duke dashur të kërkojnë që ne do punojmë ja thonë na ushqenit jetojnë. Disa të tjerë nuk e patën këtë fat, disa të tjerë u rekrutuan me zor nga gjermanët të luftonin përsëri. Pra italianët vërtet ka një dramë këtu në Shqipëri dhe për cilën është folur shumë pak dhe është folur vetëm në një sens jo aq të plot, jo aq me ngjyra sa çka ndodhi realisht. Kapri është i mendimit se këto krime jo vetëm duhen zbardhur në dritën e të vërtetës, por edhe vetë shteti italian duhet të tregojë më shumë interes për fatin tragjik të ushtarëve italianë.